Përshëndetje të nderuar miq, jam këtu me ju së bashku. Doja të komentoj, teksa po pija kafen pas iftarit tani, doja të komentoj një moment shumë të dhimbshëm. Në fakt, kur Rozana Radi më emocionoi pafund. Janë ca sfida që unë e përgëzoj Rozanën për durimin, për energjinë që mundohet të transmeton. Janë disa sfida që në fakt të nxjerrin përtej shpirtit tënd. Duke ditur që pasionin e madh që Rozana ka për të bërë një fëmijë, por njëkohësisht edhe marrëdhënien e saj shumë të mirë që e ka me Nipin, është shumë e vështirë që Rozana të mos e bënte një takim me të, por loja është kjo. E përgëzoj për durimin, e përgëzoj për qëndrimin që bëri, edhe pse mua më ka përlotur në fakt ky momenti, sado që duam të mos qajmë, këto janë momente shumë të dhimbshme dhe doja ta ndaj me ju, doja të marr mendimin tuaj nëse edhe ju jeni përlotur, po njëkohësisht si ne, si e keni përjetuar ju dhe si u duk qëndrimi që ishte në kuadër të lojës, por në fakt ishte shumë i bukur, por me shumë dhimbje brenda saj.